Partia Socialiste ka lënë pas bojkotin dhe është kthyer në mbledhjen e komisionit hetimor për rrjedhjen e të dhënave të sistemit Teams. Palët arritën dakordsinë duke miratuar kështu kërkesat për informacion që do u dërgohen institucioneve. Nën kryetari Toni Gogu deklaroi se Partia Socialiste është vendosur që të vijojë hetimin, por duke respektuar ligjin të larg retorikës politike. Vendosëm të qëndrojmë strikt vendimit që morëm si kryesi dhe patë që shumica në këtë komision u vetë frenua nga retorika politike. Pra në një orëshin që ne kemi shpenzuar, ne donim që t'ia vinim të gjithim në dispozicion shqyrtimit të kërkesave proceduriale. Ka që ishte e gjitha kryetar, nuk merë shumë kohë të zbatosh ligjin, dhe gjithë koha vjet në dispozicion të hetimit dhe të gjithë punës që duhet bëjnë ekspertët për të përgatitur planin hetimor. Deputeti socialist Nasip Naço nga ana tjetër ka kundërshtuar një pikë nga kërkesa për informacion drejtuar Altin Dumanit, duke thënë se po i bëhet presion prokurorisë së posaçme. Nuk e kthem prokuroria, nuk jep informacion për këtë se për këtë tonë si e tonë, nuk e bën dhe nuk do t'ja kërkojnë. Prandaj po them që e kanë ligjë. Dhe për shkak të asaj eksperiencë që kam patur, unë ju mirë kuptoj nëse ju do votoni çdo lloj kërkese që ju vjen. Në këtë pikë personalisht nuk e votoj. Po ja, po da edhe në votim. Dakord. Edhe për pikën 2 nuk jam dakord. Unë për arsye sepse nuk mund t'i kërkojmë në prokurorisë. Për pikën 1, për pikën 3, unë jam dakord, që ti kërkoni informacion dhe ti jave atë informacion. Për këto tjera ti mund të votoni sa herë të doni, se mund të votoni se kuptoni. Se kur vi përgjigje që andaj do ta kuptoni pasaj gabimin që keni bërë. Mes ironisë, deputeti e Partisë Socialiste Blerina Gjylameti u përplas me Salianin ku u shpreh se mbledhja e radhës duhet të mbahet kur të ketë opozita protestë. Mes ironive, kryetari i komisionit të Teams Ervin Saliani ju ka bërë thirrje deputetëve të Partisë Socialiste që të marrin pjesë në protestë. Unë pranoj kërkesën e zonjës Gjylameti që kur të kemi protestë do lëmë dhe mbledhje komisioni, po duke qenë se ka shqetësim, pa diskutim që kush duke shfrytzuar edhe propozimin e zonjës Gjylameti, kushdo që ka mundësi të bashkohet protestë në orën 11 para bashkisë dhe vazhdojmë prapë. Do vini në mbledhjen tjetër dhe do thoni që e kisha me shaka, po unë e thash. Kështu që ju falemderit dhe vazhdim. Njoftimi për mbledhjen e ardhshme do të bëhet pasi të diskutojmë me kryesin e komisionit. Jo, nuk e kam mbyllë, shikoj ikët prap, e keni vetë. Pse keni këtë që ikni më prap? Protestën e kemi ne, më të gëzuar janë këtë Partia Socialiste, ikën. Pse keni ju që ikni, pse ikni? Jo, mos pse ta mbyllni? Ja ikën prap. Ore, unë këta dua që t'ju përzeju të Partisë Socialiste. Kërkesa për informacion të përgatitur nga ekspertët do ju dërgohen Besnik Dervishit, Komision për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale, Taulant Ballës, ministër të mbrojtshëm, Muhamet Rumbullaku, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, kreu të SPAK Altin Dumani dhe institucioneve të tjera, informacionet nga të cilat do shërbejnë për hetimin parlamentar.